Gati 1 milion shqiptar jetojnë në përbot, po ku janë të shpërndar ata? Pjesa më e madhe tyre janë të përqendruar në shtetet fqinje, rreth 90%. Emigrantët shqiptar kanë një peshë të konsiderueshme në Greqi dhe ky është shteti i parë me numrin më të lartë të emigrantëve shqiptar. Sipas Eurostat, për 2018, numri emigrantëve në Greqi ishte 604.000, ku pjesa më e madhe janë shqiptar afro 480.000. Më tej në Itali, numri emigrantëve shkon deri në 444.000 ose rreth 12%. Më pas, me indiferencë të konsiderueshme nga Greqia dhe Italia, renditën emigrantët në Gjermani dhe numri rezulton t'jetër rreth 49000. Pjesa tjetër emigrantëve jetojnë në Belgjik, Suedi, Austri, Zvicër dhe Holand, ndërsa në vendet e tjera të Bashkimit Evropian jetojnë mbi 5000 emigrantë shqiptar. Emigrantët në raport me popullsinë në vendet anëtare të Bashkimit Evropian variojnë nga 1% në shtete si Kroacia, Bullgaria dhe Hungaria, ndërsa përqindjen më të lartë ka qytet-shteti Liechtensteinit ku rreth 16% dhe popullsisë ka një tjetër në shtetësi, jo europiane.